vetmi duhet jetë. Apo i vetmi. Jo, janë pe. Me sfushës i vetmi, duhet jetë Ali, besoj po, që janë katër. Janë katër lojtarë, tri Berisha, Berisha Hysaj, po edhe Hysaj. Ta Hysaj, ai Abrashi. Nuk i llogarit këta, rikon nga që kanë luajtur vazhdimisht. Me sfushë kisha më tepër. Jo, para se me thon mm-hmm. komentin tim për sa i përket kësaj çështje, desha do të thon fjala e parë ishte te formacioni që Panorama Sport ka dhënë, ai kishte për sot, jo për në European. Jo, apo, jo, për sot, po. Për sot, për ndeshjen e sot. Duke marrë shkas nga sot, po ishte, domethënë, jo, ishte. U keq kuptova dhe tani që pas formacionin, më shkoj mëna. Tani ideja është patjetër që formacioni sotëm, pavarësisht edhe me këtë, domethënë, ai duket që në qofë se dolim me këte skem 4-2-3-1 që edhe mund të eksperimentoj ndoshta edhe ka në i mëndi që mund të luj në European me 4-2-3-1 qa nuk ndodhë dhe më thonë nofta do të akitë me skushën më të qenën me skushës më të sigurt duke pas parasysh edhe kualitetin që ka kundështari që që në këte aspekt është okej okay, qofim si do shkojnë në to këto dy paraqitje. Pra, atëherë mund të kemi dhe një opinion më të mirë dhe më të saktë, përsa përket dhe formës fizike të secilit lojtar, po edhe skemës taktike pastaj që trajneri të zhvilloi atje. Ndërsa përsa përket pjesës Abrashit, të them drejtën, edhe unë nuk e kuptova sepse unë Abrashin e lidha kok me Barën sepse pak a shumë janë një pozicion. Pra, luajnë një pozicion, kanë të njëjtat pak a shumë të njëjtat aftësi pra individuale. Abrashi është ndoshta mund të jetë pak më agresiv, Barre është pak më teknik me topin, por duke pas parasysh që Abrashi ka shumë pak minuta, pothuajse zero, pra një ndeshje ka luajtur gjatë dyre muajve. Dhe Barre është në një formë mirë fizike, ka qenë gjithmonë pjesë e ekipit tonë kombëtar, më duk pak e çuditshme kjo zgjedhje e Abrashit, them drejtë. Mirë, Krahas, nuk e di sa e ke ndjekur kombëtarin e Kosovës, Rakli, apo më pak? Po, e kam ndjekur, jo shumë fare, si po e kam ndjekur. Si të duket Foda, trajneri i ri Gjerman, mendonë se është mund t'i japi një pamje të re, një dimension të ri kombëtarës Kosovës, duke pare dhe elementet, se ajo realisht ka element shumë të mirë, edhe që bëjnë shumë mirë në ekipet ku luajnë. Skuadra e Kosovës ka element shumë mirë, e the shumë mirë di. Ka element individual shumë të mirë. Problemi atyre është, domethënë që ato nuk kanë pas një kimi, një kompleks që të përshtatet me njëri tjetrin dhe të formojë një skuadër të fortë. Dhe pjesa më delikate sipas me gjithmonë ishte edhe pjesa që e psonin golin shumë shpejt. Kosova më kujtohet Shqipërinë në kohën time që ne bëshim gol apo psoshim shumë shpejt, sepse mendoheshim shumë pak gjithë skuadra për mbrojtje. Pra, në qofë se ti si skuadrë, që nuk je nuk putë është e skuadrë e lidarë, të mendonë si skuadrë, komplet, pra 11 për mbrojtje, në atërë është e vështirë, do pësosh gola shumë. Dhe kur pësosh gola shumë, e ke shumë vështirë, përstaj të fitosh në deshën. Dhe kjo është problemi, e mendojë një Kosovës, që ka pas këto kote fundit. Fotën unë e njofë paka shumë, sepse edhe kam lujtë kundra ti. Është paka shumë i moshës time dhe kam lujtë kundra ti në Bundesliga Gjermane. Ka pas një karjerë të mirë edhe si trajner. Ka pas dhe eksperiencën e durë me kombëtaren e Austrisë. Po duhet i lem kohën, pra a do përshtatet aji mentaliteti ati pra në mentalitetin e skuadrës së Kosovës dhe Kosovës në përgjithësi të futet aq thellë sa ti korrigjoj të gjërat pak të sipas me që ka probleme në ekipin e Kosovës. Kjo është për të parë, pastaj ai është gjerman dhe ka mentalitet gjerman, kështu që gjasat janë që të ketë sukses në këtë skuadër. Unë një ndeshje më duket ka zhvilluar edhe pash pak a shumë disa aspekte të ajo ndeshje dhe pash një skuadër më komplekse, pra që duke dora ati pavarësisht ishte ndeshja parë dhe kishte pak kohë atë skuadër, duke i pra që ai kërkon një skuadër sa për të gjeshur dhe sa më komplekse për sa i përket grupit skuadrës që i ka munguar Kosovës. E kuptoj. Ledio, Kosova është nisur për Norvegjin, një ekip që është ndeshje miqësore faktikisht. Unë kam ndjekur dy ndeshjet që luajti Foda, dy ndeshjet e para. Domethënë ndeshjen e parë bëri goxha mirë dhe më pëlqeu goxha si ekip, mos gaboj kundër Bielorusisë, fitoi me një rezultat minimal 1-0.
Dhe në ndeshjen e dytë kundër Ungarisë që luajti në muajin mars, Kosova u paraqit goxha mirë, pavarësisht se mori një humbje, por duke parë që është një grup i ri lojtarësh ose le të themi me një trajner të ri dhe akoma nuk janë le të themi akoma nuk është përzgjedhur paktën baza e ekipit që të kemi një formacion bazë me 2-3 ndrimet që mund të ketë tipike FODA, duhen parë në vazhdimësi ndeshjet. Kosova, për mendimin tim, këto ndeshje do t'i luaj më shumë për të gjetur deri diku disa lojtarë që mund të shërbejnë në të ardhmen, apo në të ardhmen e afërt, siç është edhe Nations League, kështu që nga shtatori, le të themi, duhet marrë formë kombëtarja e Kosovës. Kjo do jetë një ndeshje miqësore. Mbi të gjitha luan kundër një ekipi si Norvegjia, e cila nuk është ajo pjesë e Europianit, pra janë të dyja në ditat kushte. Pavarësisht se me Norvegjinë luajnë lojtarë të kalibrit botëror, siç është Haaland apo edhe Odegaard, po ashtu edhe disa lojtarë të tjerë që mund të bëjnë dëm në çdo moment Kosovës, jo vetëm Kosovës, por çfarë lloj ekipi. Kështu që mbetet këtu para. Prandaj është një test shumë i mirë për Kosovën, është një test, është një super ekip, nuk është se po luan. Është një test i mirë dhe shpresoj që mentaliteti gjerman ti shkojë për shtat këtij ekipi. Më kuptoj. Të till nivel ndoshta duhet ta kishin preferuar dhe ne, pastaj punë tjetër që një humbje thellë me ta normalisht në aspektin moral, psikologjik të çonte. Po kishim dy, ne i bëm dy, kishim forta ne me Kilin edhe Mata dhe treguam. Kishim dy të forta, por Norvegjia besoj shumë më mirë nga të dyja. Solo sulmues që me gjasa do të jetë sartues që me 4 gola ndaj Realit me Villarreal në kampionatin spanjoll, por nuk e di tek Kosova gjithmonë jam skeptik sepse më duket sikur nuk ka frym fare si skuadër. Lojtarët më i ka individ shumë të mirë, Muriqi, Zhegrova, Rashica që mungon ndoshta për shkak të dëmtimit. Po, një pra që krijon dhe frymën. Por shiko, unë thash në gjithë trajnerë që ndrua Kosova vetëm Bernard Shaland kam vlerësuar, i shënoj 2 gola anglisë, pësoj 5 apo 3 nëse zgaboj, gjithsesi ishte një Kosovë që soli shumë impact, pastaj pjesa tjetër me Xhires, Glia, nuk është se dha gjithë diçka. Pash di një material që kishin përgatitur për më duket se tek SuperSport, te Digital, për ecurinë e kombëtarës tonë. Dhe fjalia që vazhdonte dhe artikulonte gjatë gjithë kohës Silvinho ishte jemi një, do më thënë ishte e gjitha o, se është dhe mentaliteti, dhe morali dhe mentaliteti. Tani, si të duk... Keni pare agimet ju në Kosovë? Si të duk kënga, për deklaratën e Bushit. Pa kënga si të duk. Kënga nuk më pëlqeu, mendoj se nuk ishte për nivelin e kombëtarës shqiptare. Më duk si dialekt, nuk e di, ose jo më sa dialekt, po këto versione që po pushtojnë këtë marketingu dhe muzikën shqiptare, duke në mos i besuar shumë gjuhës shqipe, gjuhës që përdorim gjithë, duke kaluar pak me fjalë angleze të përshtatura si në shqipe, nuk e di. Përfundimisht mua nuk më pëlqeu si këngë, të vërtetën. Ledja. Ndoshta këngëtari mund të jetë shumë i mirë. Nuk duhet të hyj në diskutimi, nuk më intereson fare, për mua janë gjëra boshe. Po mos është pjesë e bukur është edhe ajo, pse? Nuk krasim atë që kishim 2016. Mund të jenë suportuese për tifozët, mund të jenë le të themi iniciatorë të ndonjë feste, po jo në gjë më tepër. Himnin e kemi Esmeralda dhe nuk besoj se do ta ndryshoj ajo. Mjaftojnë këngët që kemi, mjafton euforia, mjafton që lojtarët të jenë le të themi pas urdhrave të Silvinhos, edhe mos të luajnë shumë PlayStation gjatë kohës që kemi ndeshje. Tani të vemi me emrin Albani. Rakli ti me muzikën si e, ku luaj e futbol? Dëgjon grupe gjermane. Motivon ta po. Unë muzikën e dua shumë, po këtë këngën fatkeqësisht se kam dëgjuar akoma, se kam i dëmë farë për që më bëdhë fjallë. Ti vazhdojnë si unë me ekipi fitus nuk ndryshon, mora fjallë. Mos e dëgjohë më mirë. Asë këngën fitus. Ajo mora fjallë e bukur, shumë e bukur, me thonë drejtën. Po këtë tre nuk e kam dëgjuar akoma. Kur ta dëgjosh do të flasim. Dua edhe një koment të fundit se jam për ta mbyllur të sportit. Mbappé tek Reali, Mourinho shkon tek Fenerbahçeja. Mbappé a pritej, po Mourinho ka përshtypjen ishte pak surpriz. Jo, Fenerbahçeja gjithmonë ka bërë goditje të trajnerët. Është nga vetëmet skuadra aty në Turqi që ka marrë gjithmonë emrat më dhe. E ka marrë gjithmonë. Nuk është se e bën herën e parë. Kam përshtypjen që ata këtë sezon u zhgënjën shumë nga mos marrja e titullit kampion dhe ndërkohë e mori dhe konkurrenti direkt.